Përshëndetje, mirëmëngjes gjithë teleshikuesve, nga unë Ndeka Bgju, mirë se vini transmetim të drejt për drejt në ekranin e Report Televizion. Nisim pjesën e sotme me Emisioni Shtypi Ditës dhe ju. Spari do të jenë me titull kryesor të gazetave për ditën e sotme, për ditën e martë 29 maj 2018 dhe nisim me shqiptaria.com. Kemi në ekran kryetitullin e gazetës shqiptaria.com. Paketa re fiskale nga TVSH tek tatim fitimi janë ndryshimet në taksa. Ministri Ahmedaj, pra është Ministri Finansave, zbardhë gjithë ndryshimet e bëra në sistemin fiskal ku reduktohet tatimi mbi fitimin dhe sektorët ku qeveria do të implementojë përjashtimet fiskale, detajet në faqen 10 sa i përket këtij artikullit. Vjojmë me pjesën e sipërme. Dëshmitari X, babali aratiset në Kosovë nga fshati i Berishës kërkon azil. Albert Velius, bashku me të birin, kaluan kufirin nga Viçidoli Tropojës, dyshohet se 2 personat lidhur me Partinë Demokratike e nxorën jashtë Shqipërisë. Pas arrestimit nga policia kosovare për kalim të jashtëligjshëm të kufirit, kanë kërkuar azil politik, detajet në faqen 6. Blog periferi nga Alba Maltezi, pasanik të rinj, pasanik pa kufi. Dolëm njësoj nga diktatura e gjatë komuniste, prindrit tanë që punuan një jetë të tërë, mblodhen si të vetmen pasuri, shtëpi të ndërtuara me punë vullnetare, ndonjë dyqan të privatizuar ku kishin punuar më parë, ndonjë letër me vlerë nga ndërmarrjet e realizmit socialist. Pastaj nisi gara e ashpër e tranzicionit, kush vrapoi të bëhej i pasur e në ç'mënyra. Shqipëria është kjo që është, të parët që mblodhen më shumë të ardhura ishin tregtarët, vjoni plot në faqen 14. Lista e relegalizimet e emrat e 170 pronarëve që marrin 1.3 milion euro. Agjencia e Drejtimit Pronave nxjerr listën e pronarëve të prekur nga ndërtimet informale që përfitojnë deri kompensimin. Ish-ministri apeli heq masën arrest Shtypi e Tahiri lihet i lirë. Gjykata vendos se ish-ministri s'ka rrezik largimi, reagon Basha, triumfi i krimit dhe drogës, Rama e Tahiri janë të pandarë. Do të përfundojmë gazetën shqiptare.com me pjesën e poshtme. Drejtësia në kolaps, 9 gjykata në prag mbyllje, bllokohen mira dosje. Debat në KLD për boshatisjen e gjykatave, antarja Brunilda Kadi akuzon Gert Hoxhën për qoka. Aksioni opozitar, Berisha kërkon bojkot dhe djegje mandatesh, Basha kundër. Kreu i Partisë Demokratike, jo bojkot parlamentit në këto momente, jemi investuar fort për hapjen e negociatave. Arkivat e Vatikanit, 8 letrat panjohura të Skënderbeut me sultanët dhe me papën nga Mark Palnikaj në faqet 12-13. Kriza në UT në kolaps, për Universitetin e Tiranës në kolaps, mungon asistenca teknike dhe konspirojnë tezat e provimeve. Përplasja Koni Kule kancelar paralizon Universitetin e Tiranës, s'ka as fotokopje letra dhe as boj printerësh, dalin tezat e provimeve përmes fotokopjeve private në faqen 11. Kjo ishte gazeta shqiptaria.com, gjitha zhvillimet pasqyruar në faqen e parë në numrin e sotëm në këtë të përditshme. Do të kemi mundësi që të lëm pas gazetën shqiptaria.com për të zhvendosur tek një tjetër dhe ndalemi tek Panorama. Jemi edhe me kryerartitullin e gazetës Panorama në ekran, emrat e përfituesve legalizimet ATP ndan 1.7 milion dollar për pronarët. Agjencia e pronave kompenson pronarët me tokat e zëna nga legalizimet, emrat e përfituesve në të gjithë vendin. Në listë edhe Voltana Demi e gjeni në brendësi në faqen 16. Ahmedaj tregon paketën fiskale, taksat e reja nga biznesi te Bixhozi. Bregasi pro paketës për turizmin, të rishikohet taksa mbi ndërtimin. Kalojmë në pjesën e poshtme të gazetës Panorama. Zbardhe debati me dyert të mbyllura në Partinë Demokratike, pse Basha e Berisha refuzuan bojkotimin e parlamentit. Deputetët që kërkojnë largimin nga kuvendi, Basha, jemi investuar për negociatat, do devijonim vëmendjen, në faqet 4 dhe 5. Në foto është një moment nga mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Gjykata liron Tahirin nga arresti, reagon ambasada e SBA, Basha, triumfi trafikantëve, në foto Tahiri duke dal nga gjykata. Tabela e plot, universitetet miratojnë tarifat e reja për çdo deg në faqen 7. Do të ecim me të tjera zhvillime. Suplementi Panorama shëndet, gjysma e popullsisë vuan nga tiroidet, mjeku shkaqet dhe si drejtojnë faqet 17-20. Prokurori i ri që luan për vdekje Marvi Mihalin akuz për vrasje 3 të liruarve, e lexoni në faqen 11.
Të kalojmë së fundmi dhe tek opinionet dhe komentet e ditës në gazetën Panorama për të përfunduar me këtë të përditshme. Pret Zoga e shkruan: opozita aksion refleksion dhe aksion refleksion përsëri. Opozita e ka për detyrë të krijojë mundësi qytetarëve të bashkohen për të protestuar kundër qeverisë për lloj-lloj çështje shehallesh. Kjo është një detyrë specifike për opozitën në një vendi si Shqipëria, ku me përjashtime mjaft të ralla, organizimet qytetare, sindikatat apo vijnë në faqen 15. Dhe së fundmi nga Bernd Rigert mund lexoni: po tani në Itali populistët dështojnë. Kjo ishte edhe gazeta Panorama në numrin e ditës së martë. Pam gjithë faqen e parë me gjithë detajet që keni mundësi të lexoni gjatë ditës sotme. Do të zhvendosemi tek gazeta Mapo. Jemi me kryertikullin në gazetën Mapo në këto momente. Hiqet arresti në shtëpi, apeli liron Tahirin, lup, presione dhe para ndaj gjykatësve. Ish ministri i Brendshëm do të jetohet në gjendje të lirë pas 16 ditëve në arrest shtëpi. Avokati, prokuroria nuk ka asnjë provë të re. Ambasada amerikane u qëndrojnë deklaratave për presionin mbi vendimin e kësaj çështjeje. Basha u mbyll sipas paktit mafioz Rama Tahiri, farsa e paralajmëruar e arrestit në faqen 3. Ekspozita a votoj për lumturinë. Kushtuar të ndjerit Gëzim Qëndro që më infektoi me pasionin e tij për artin e realizmit socialist. Grupi parlamentar, deputetët e Partisë Demokratike të djegë mandatet. Basha i jep 1 muaj kohë Ramës. Një pjesë e mirë e deputetëve të PD kërkuan bojkotin e parlamentit dhe deri në djegjen e mandateve. Kush e mbështeti këtë nismë të hershme të ish kryeministit Berisha dhe qëndrimi i kreut Partisë Demokratike. Vrasja e Mihalit ndryshon akuza për 3 autorët bashkëpunëtor në krim. Gjykata e Tiranës ka pranuar kërkesën e prokurisë për ndryshimin e akuzës për 3 të rinjt që kanë qenë pranishëm në vrasjen e 22 vjeçarit Marvi Mihali në faqen 4. Mbetemi tek Mapo në të tjera zhvillime. Kosovë ndaloi dëshmitar X synonte marrjen e azilit politik në vendet e Bashkimit Evropian. Albert Veliu është ndaluar nga policia e Kosovës bashku me djalin e tij në shtimje pak kilometra larg Prishtinës. Dyshohet se kaluan ilegalisht nga Morina për në territorin e Kosovës. Suplement Mapo Ekonomi, analizë Adrian Civici, dobësimi i euros në treg e efekt i faktorëve të brendshëm monetar, biznes, paragjykimit tatimor dhe kapitalizmi i holl në Shqipëri në faqet 9 deri në faqen 11. Netët e letërsisë austriake, lexuesit dhe shkrimtarët si një repertor ëndrash. Koment nga Spartak Ngjela: absolutisht e sigurt në qershor BE hap negociatat me Shqipërinë. Florian Çullhaj shkruan: Rama dhe kriza e demokracisë shqiptare. Editoriali i ditës vjen nga Revisi Liazaj: lirimi i Tahirit, e njëjta drejtësi me të njëjtat tipare të 25 viteve. Lirimi i Sajmir Tahirit me shumë mundësi është një vendim i cili është indikuar teorikisht. Ekziston mundësia që ai të jetë edhe një vendim i drejtë, por këtë mund të thonë vetëm ekspertët e drejtësisë. E megjithatë, duke njohur kontekstin ku zhvillohet ky proces, ngjarjet që kanë paraprirë atij, të gjitha rrugët të çojnë te një vendim që është marrë nën presion dhe në ndikim. Jo vetëm për faktin se këtë gjë deklaroi publikisht ambasadori Lu, por për një arsye shumë më të thjeshtë. Gjykata që dha vendimin për lirimin e Tahirit është e njëjta drejtësi me të njëjtat tipare të 25 viteve tranzicionit shqiptar, një drejtësi e kalbur dhe e kapur nga sistemi politik, nga çdo sistem që ka kaluar mbi të. Gjyqtarët që dhanë vendimin janë gjyqtar, vjon pra në faqen 7 i plot editoriali i ditës nga Ervisi Liazaj. Me këtë zhvillim ne përfundojmë edhe gazetën Mapo. Do të kalojmë në këto momente tek e radhës, do të shohim edhe gazetën Tema, do të jemi së pari me kryertikullin në këtë të përditshme. Të gjitha arsyet pse dështoi Basha nga shpartallimi i strukturave tek LSI, analiza e bumerangut të protestës së thirrur nga Partia Demokratike në folur zoti Basha në një moment gjatë protestës së shtunës. Prisni faturoj më të kripur në prill, taksa e ndërtesës vjen 100 lekë dhe majt do të jetë njësoj. Përkesohet shëndeti mendori shqiptarëve, situata alarmante në Shkodër, 45% të prekurve skizofren. Kur gjermanët mjekonin dhe operonin në Romët e Elbasanit të plagosur nga aviacioni anglo-amerikan. Edhe mirësye dhe pjesës së sipërme nga gazetën Tema. Babalja kërkon azil politik në Kosovë, u arratis nga Viçidoli Berishës. Antena brenda familjes, kolona zanore e ahengut të Lulit dhe Mediut përpara i bëjt të gjitha.
Qeveria lëshon dorën lehtësi të shumta fiskale. Me robazë shkruan si tallet çifti Basha Berisha me opozitën, të plotë lexoni në faqen 8. Nga Mira Kazhani më lexoni, ktheu po deshe natën në shtëpi në Këmbë në Tiranë. Një pjesë e madhe jona jeton brenda makinës së vet, zyrës së vet, shtëpisë dhe lagjes së vet. Zbret në mëngjes, rufit kafe nga ekspresi, kontrollon a e mori celularin aty ku ndodhen 3 çereku i botës dhe prej tyre ke në zemër maksimumi 10 kontakte, i cili gjithë vjon në faqen 8, pra opinioni nga Mira Kazhani me titull "Ktheu po deshe natën në shtëpi në Këmbë në Tiranë". Lorenz Vangjeli shkruan zboktit nuk i bën derman giljotina. Dhe sfundin nga Erion Braçi keni si lexoni të përdorën president, të përdorën të plotë lexoni në faqen 9 për çfarë bën fjalë opinioni nga Erion Braçi. Përfunduam edhe gazetën Tema për numrin e ditës së martë 29 maj 2018. Kemi mundësi të zhvendosemi te gazeta Shekulli në këtë moment. Jemi në këtë të përditshme me kryertitullin së parë. Lirohet Tahiri, prokurorët në Itali për dëshmitë e bandës së Habilejve. Apeli krimeve të rënda i heq arrestin në shtëpi SBA pati presione. Prokurori Hajdar Mataj nesër në Katania pyeten Maridian Sulaj dhe Nezar Seiti. Shkodër vetvaret burri, familjarët akuza policisë për dhunë. Vendimi vrasja Marr Vimialit, gjykata kërkon arrestimin e 3 të rinjve. Pranohet kërkesa e prokurorisë për ndryshimin e akuzës ndaj 3 akuzuarve, Eugen Bitraj, Marcel Alla dhe Kriden Salla në faqen 14. Mbledhja PD kërkon ndjekjen e mandateve Basha kundër. Shqiptari vret gruan, po fliste me vëllain e saj për mua. Xhevdet Mehmeti vrau me 5 goditje thike bashkëshorten e tij pas ditën e së dielës në Piacenza, çfarë ndodhi në kuzhinën e banesës së tyre. Paketa fiskale, qeveria ndryshon taksat nga agroturizmi te lojrat e fatit. Vijojmë me pjesën e sipërme në këtë momente. Rogozhin abuzimi me tokat, nën hetim ish kryekomunari Ndriçim Dushku. Prishtinë dëshmitari X me të birin kërkon azil politik në Kosovë. Policia e Kosovës prangos Albert Velion dhe djalin, i ndaluari ka kërkuar mbrojtje nga organet e drejtësisë së Kosovës. Plumbxhufi, pse nuk jam dakord me Oliver Schmid për Skënderbeun, lexoni faqe 18, 19, 20 dhe 21. Ishte gjithë faqe e parë dhe në gazetën Shekulli. Të kemi mundësi që të fokusohemi tek dita në këtë momente, ndihmë së pari me kryertitullin që sot vjen nga Bedri Islami. E shohim në ekran. Unis për shkarkim përfundon në votbesim. Në foto është pra në formë karikature ministri i Brendshëm zoti Xhafaj. Kur opozita shkon për vetulla dhe nxjerr syt, arsyet pse aksioni i PD anti-Xhafaj po përfundon një hiç të madh për opozitën. A zgjon demokratët një moment gabuar për të goditur një njerit amerikanëve, përse Xhafaj është në momentin e artë për të vënë në zbatim implementimin e reformës në drejtësi në faqet 2 dhe 3. Të nën provimit çfarë duhet mësoni për testin e gjuhës së huaj, struktura detajore e testit, si dhe temat që kanë më shumë rëndësi, pikat që ju duhen për të qenë kalues. Nga Xhevdet Sheu mund lexoni një apel ndaj politikës për komitetin e veteranëve. Me konzegjo shkruan Ismail Kadare kredencialet e fjalës shqipe. Ecim më tej te gazeta Dita. Babali aratiset nga Viçidoli ndalohet në Kosovë. Albert Veliu dhe i biri të shtunën ka përsyen ilegalisht kufirin nga Viçidoli Tropojës, u kapën në shtimje. Kjo ishte tentativa e dytë. Nga Erben Duka, kur u braktis shtëpia qendrore, pjesëmarrja s'qenka kryesore. Hetimi apeli liron nga arresti shtëpiak ish ministrin Sajmir Tahiri. Lëm pas edhe gazetën Dita, sepse i pam gjitha zhvillimet e pasqyruara në faqen e parë dhe jedhemi sy gazetës Koha Jon. Jemi gazetën Koha Jon në këto momente. Sajmir Tahiri u lirua, presion apo rishfet. Ambasadori amerikan Donald Trump paralajmëroi vendimin. Burimet pavarura raportojnë se ndaj gjyqtarëve ka pasur presione dhe u janë ofruar para. Ish ministri po shkon drejt pafajësisë, po si gjasa duken se vendimi për të shpallur të tillë është marrë nga politika e mazhorancës, pse jo edhe nga kulisat e grupeve kriminale, të cilat janë të fuqishme sepse kanë bler vota për mazhorancën. Kryedemokrati Lulzim Basha, pazari mafioz mes Tahirit dhe Edi Ramës vazhdon. Presidenti Meta pret arqipeshkvin metropolitan të Firences, kardinalin Giuseppe Bettori. Shohim disa zhvillime të tjera në pjesën fundore të gazetës Koha Jon.
Opinion nga Frok Çupi, a nuk jemi fqinj të Italisë. Kryeministri Rama shumë shpejt rezultate konkrete kundër krimit organizuar dhe së fundmi deputeti e LSI-s Gjosha opozita tregon qartësi vizionin e saj pro-europian. Kjo ishte edhe gazeta Koha Jon. Telegraf është e radhës. E kemi kërë artikullin edhe në këtë të përditshme. Mafja e dosjeve të Durrësit dhe fakirët e arrestuar. Ish-ministri i Drejtësisë pse dyshoi që grabitja e dokumenteve dhe serverit prokurisë është bërë nga ekspertë të manipulimit të provave, si ka mundësi që në të gjithë dosjen është hequr vetëm akte ekspertimi, ngutje e policisë, grabitje i postës dhe ligjit për ruajtjen e dokumentacionit hetimor në faqen 5. Kryeministri Rama do luftoj më fort krimin ekonomik për të përafruar me standardet e Bashkimit Evropian. Apeli krimeve të rënda ish-ministri Tahiri të gjykohet i lirë, opozita triumfoi krimi, loja po mbyllet sipas paktit Rama-Tahiri. Vendimi i qeverisë paketere fiskale në mes të vitit për lojrat e fatit, agroturizmin, TVSH dhe taksat vendore. Çfarë bëhet me taksat tona? Profesor Artan Fuga, pagojmë taksa për qindra në punës, policë e prefekt, por vendi mbushet me kanabis, i cili më vonë ndyn politikën dhe administratën. Pagojmë për makinat e policisë e skafandrat që të mbrohen në godinat nga protestuesit e nxitur nga politika në faqen 3. Ekonomia arsye të rënies së euros, ekspertët deklarojnë se ekonomia informale dhe origjina kriminale e parave të drogës shkak për dobësimin e euros, flasin Malaj, Civici, Preçi dhe Gjergji. Gjua shqipe është tabani i tabanëve të kombit, nga profesor doktor Agron Fico. Kush e vrau profesor Eqrem Çabejn, pse nuk qëndroi në bulevardet e Europës, por zgjodhi baltën e Mëmdheut? Pushtimi fashist, refuzimi si ministri i qeverisë Kuislinge, fjalimi që ngriti në këmbë sallën e shkencëtarëve të Myniut, paralajmërimet e sekretarit të partisë Flet Rufet dhe hapja e dosjeve, atë që Skënderbeu bëri me shpatë, profesor Eqrem Çabej e bëri me penë. Theodoros Pangalos, kujtimet e personalitetit të shuar të politikës moderne demokrate greke, kujtimet për Papandreon, vizita në Shqipëri, 2 këshilla për Berishën dhe biseda me Metën. Sporti në Telegraf, Kristian Panucci në kombëtare do të ketë rotacion. Bedri Ali Mehmeti, Met Metani, gardiani portës bardhë dhe blu. Mozaik dhe aktualitet, profesor Bernard Zotaj, rezistenca kombëtare dhe plumbat e herojit Vasil Laçi mbi perandorin. Mjekësi, lidhja artritit reumatoid me sëmundjet koronare të zemrës, këshilla për anemin dhe menopauzën. Ja lista emërore e subjekteve që preken nga ndërtimet informale, legalizimet dhe masa e vlerave të shpërblimit. Opinionet e komentet e ditës, KLSH në 90 revitorin e krimit, shkruan Bujar Leskaj, dhe nga Tedi Çuko, keni mundësi lexoni, aktrimi është bota ime. Kjo ishte gazeta Telegraf, gjitha zhvillimet në këtë të përditshme të pasqyruara në numrin e ditës së sotme. Ne zhvendosemi te gazeta sot për numrin e ditës së martë dhe datën 29 maj. Jemi edhe me këtë të përditshme. Ndizet konflikti në PD. Berisha tenton të marrë kontrollin e partisë dhe të destabilizojë vendin. Bashaj del kundër, ja përplasjet mes tyre. Ky ishte ky artikulli për datën 29 maj në gazetën sot. Zbardhen debatet në grupin e Partisë Demokratike. Lulzim Basha rrëzon Sali Berishën për bojkotin e parlamentit dhe djegjen e mandateve. Zbardhet pasuria e familjes Berisha, ja si ka ndryshuar gjatë 15 viteve të fundit nga jetesa në një shtëpi në vila e makina luksoze. Shkëlzen dhe Ergita Berisha, llogari bankare në Suedi e SBA, banesa në Bregdet dhe mira euro fitime. CIA zbardh sulmet e Enver Hoxhës ndaj Hrushovit, gënjeshtar, shpivës dhe arrogant, po përdor stalinizmin për të eliminuar kundërshtarët. Zbardhet paketa e re fiskale, janë ndryshimet në tatim fitim, TVSH dhe taksa vendore tek bizneset, agroturizmi dhe lojrat e fatit. Komentet dhe analizat e ditës, Bardyl Bejko shkruan, 28 vjetë e njëta melodi të ikë kryeministri. Nga Besi Bekteshi mund lexoni, kriza e madhe e formalizimit të shoqërisë shqiptare. Ramazan Sherja shkruan protesta 26 majit si konfirmim për mungesën e opozitës. Mbetemi dhe në disa zhvillimet tjera të gazeta sot. 22 vjet nga dhuna e 96-ës, Fatos Klosi, Jasi Berisha rau antarët e opozitës, PD gjithmonë e ka mbajtur pushtetin me të fortë. Apeli krimeve të rënda liron nga arresti shtëpiak Sajmir Tahirin, hetim në gjendje të lirë për ish-ministrin e brendshëm.
Donald Lu i zhgënjur nga vendimi për Tahirin, flet sërish për presionin dhe gjyqtarëve Basha akuza Ramës. Sokol Marsi, suksesi në Eurovision nis nga festivali i këngës. Lista me 176 pronarë që u njihet kompensimi 1,7 miliard lek në dispozicion nga Agjencia e Trajtimit të Pronës. Përfunduam edhe me gazetën sot. Gazeta Ballkan është e radhës. E kemi në ekran në kryer artikullin: Pallatet pa hipotek, si do të merret tapia për 30.000 familje. Vendimi i qeverisë procesi falas procedurat që duhet ndjekin qytetarët. Aloizni nis zbatimin e legalizimit pallateve që janë pa leje ndërtimi ose në shkelje të lejes. Nga ulja e TVSH-s tek taksa e pronës, paket fiskale në mes të vitit, çfarë ndryshon tek taksat? Goditja e seteve kriminale, ekspert amerikano-gjerman vijnë në Shqipëri. Agjencia e Trajtimit të Pronave, kombësimi financiar shpallet lista e re e pronarëve që marrin parat për pronat e zëna nga ndërtimet pa leje. Protesta deri më 28 qershor, Basha bojkoti rrezikon integrimin, largimi Xhafajt kusht i panegociueshëm. Seanca gjyqësore, apeli liron Semir Tahirin, ish ministri pa mas sigurie. Ankimimi për pensionet si veprohet kur nuk njihen të plota vitet e punës. Pra nga Babales arrestohet nga policia në Kosovë dëshmitari X Albert Veliu. Klubi Ballkanit nga Vullnet Mato, të fshehtat u tregojnë grave në Çarçaf. 80 vjeç në shërbim të sigurimit i moshuari që gjurmonte të arratisurit lyp para nga partia. Trimat e Shqipërisë së Jugut të vëllazëruar me ata të Veriut. Ndërtuesit 3% e apartamenteve për të pastret. Aurenc Bebja, rrëfimi i etnologut William Edwards mbi origjinën pellazge të shqiptarëve. Këshilla mjekësore, diabeti mund të kurohet me operim. Opinionet e ditës së sotme, Agim Shehu shkruan për akademikët tanë vulhumbur. Nga Veselogja mund lexoni të shtimet e reformës në shkencat gjeologjike. Artan Fuga, çfarë bëhet me taksat tona dhe Behar Gjoka, i dashur kriminal, i lexoni faqet 90 dhe 11 të katërta opinionet në gazetën Ballkan në numrin e sotëm. Ishte gjithçka edhe në këtë të përditshme, do të kemi mundësi që të vendosemi te gazeta Panorama Sport në këtë moment, si çdo ditë së fundmi marrim edhe zhvillimet sportive të ditës. Kuksi në Champions ja rivalet e klubeve shqiptare. Në pritje të vendimit të KAS zbulojnë kundërshtarët për kompeticionet e UEFA-s. Duka zyrtarizon Partizanin në Europë, shpresoj të kapin grupet në faqet 4 dhe 5. Kalojmë në të tjera zhvillime, po tek Panorama Sport. Kantieri kuq Partizani, 101 lojtar për 0 trofe në 5 vite. Mes fushori Skënderbeu, Gavazajn e do Shturm Graci në faqen 6. Flamurtari Hasan Lik ka një tjetër kandidat për vlonjatët. Ish trajneri Rubio, isha pas staf të Tirana, Zemaria nuk krahasohet me mua. Spanjolli bën apel, bardhë dhe blut duhet e heqin dorë nga kurthet që të kthehen klub i madh. Vejmë pjesën e poshtme, ndëshkimi Vllaznia, 2 rroga gjob futbollistëve, Panucci kombëtarja nuk është vend pune. Misoria Shqipëri-Kosovë sot në orën 20 Shalande, kritika FSHF-s na marrin lojtarët. Kalojmë edhe në tjera zhvillime nga sporti europian. Debutimi i Mancinit, Balotelli kthehet me gol, por Italia nuk bind. Intervista rrëfet Messi ju tregoi të merrin tim më të madh. Real Madridit prapa skenat, Ramos debat me Ronaldon. Itali net veton Dybala nuk lëviz nga Juventusi në faqen 19. Ishte gjithçka nga gazetën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasqyria e shtypit për ditën e sotme. Në këtë moment do të jemi sërish së bashku për të nisur komunikimin dhe për të folur për temën e ditës. Një vëmendje të madhe gjatë ditës djeshme ka marrë seanca në apelin e krimit të rënda për ish ministrin e Brendshëm Semir Tahiri, i cili u lirua, pra ju hoq masa e sigurisë arrest shtëpie dhe hetimet vijojnë, por pa mas sigurie. Një ditë më parë, ambasadori amerikan kishte deklaruar se nga informacionet që ka ambasadat amerikane ka presione dhe apo është ofruar edhe rishfet gjyqtarëve për të marrë një vendim. Edhe pas vendimit ditën e djeshme, ambasadori amerikan
ose ambasadat amerikane i qëndroi të njëjtave qëndrime, po ashtu një reagim pati edhe nga kreu i Partisë Demokratike. Dhe për këtë ju pyesim gjatë ditës sotme, sepse edhe dje në fakt dikush donte projekte këtë çështje, por kishim një problem vogël me komunikimin, kështu që sot mund ta diskutojmë shumë mirë. Ju pyesim, mendoni se ka pasur presion apo edhe ryshfet tek gjyqtarët për lirimin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, apo vendimi mund të jetë bazuar në prova, me gjithë ato që tashmë dim prej muajsh. Do të marrim këto me një komunikim të parë. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Andri, sigurisht. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program, të gjej shumë mirë, cili është opinioni juaj? Më thotë drejt edhe dje të kapëm, po nuk u morën vesh tamam nga defekti linjës që kishte. Kur ditën e djeshme? Djeshme. Kishim një problem, domethënë teknik me zërin e kështu që sot jemi shumë okej. Me gjithë atë urime për emisionin, edhe për hape e negociatët i shala o zotë i bizoti punë marë, zotët janë të mira, shpresët janë të moja, nga vendet e alate. Po? Edhe i shala do finalizohet dhe më kënë këshove dhe më hape e negociatë. Kur të përtaj për këtë në qështë Tahirit, të më ja lojmë drejtësisë, prokurorisë të vazhdojnë hetime, nuk ka një problem madhe, se është i bje, apo është në atë shpije dhe më. Kështu që mu jam dakord me prokurorinë dhe me drejtësinë dhe më. Je dakord me drejtësinë, me vendimin e gjyqtarëve, e kuptoj. Puna, me vendimin e gjyqtarëve, punët vazhdojnë, qofë sa i ka po për më burga, i qëkojnë burë, qofë sa i e meriton tjeri lirë, për të të tyre të veta. Okej, dakord, të falenderoj. Falenderoj të përshëndes. Për opozitën do të jetë më e fort, më e mirë, më e sigurt, domthonë vetë dhe më, sepse i ka shpërdar gjithë njerëzit e duhur të Partisë Demokratike, janë shpërdar, nuk morën pjesë në forumet e Partisë Demokratike, kështu që do të hapë si të bashkë të do të jetë më i fortë domthonë. E kuptoj. Ose punoj tamam si çfarë ose do të ndërzoj më pikë hapë rrugën. Okej, dakord. Të përshëndes, falenderoj telefonatën, si telefonata e parë le të themi folën për tre çështje, edhe për temën e ditës djeshme, për temën e ditës sotme apo edhe për opozitën. Do të marrim të tjera mendime të tjera opinione, vjoni telefononi, sot mund të komunikojmë shumë më mirë bashkë dhe shumë okej. Mirëmëngjes, ju përshëndes. Edhe unë përshëndes. Dëgjoj, të përqes temët. Po. Nuk ka presion ajo nga... Pra nuk kanë pasur presion apo ryshfet gjyqtarët. Ai s'ka mbill trok. Që pallati vet, nuk ka mbill trok ai. Ai është e kot. Kjo është presioni i Amerikës. Që ota të në ose për nyshe, ai totali pa fashë më e mend, do jemi këtu bashkë. Se nuk ka po asnjë gjë. Momentalisht ai është liruar, pavarësisht se hetimi do të vijojë, po ai është i lirë. Ato të shatësen. Ato të shatësen. Përse për këtë analistëve, që keni aty, që shpaj gazetari, vjen ai gazetari shkruan, e vetë bolos, askush që thosë mos. Të lutur shumë, të që ai shkru për gazetat. Kush analist dhe kush gazetar, se s'përdoj? Gazetari shkruan gazetat, edhe ju e merrni e përsëriti aty para ekranit. Që këtë huqë e mori dhe tu me analisat të rregull aty, jo që të pakuon nga partit politike. Me i fetare, po s'ka si gjë të keqe, me boj analizë. Analizë aty që tu në të veni, jo analizë gazetare. Analizë gazet, analizë ekran, dhe analizë analizëve. Në parë që u shesova po që punë është këtu. Okej. Përse për këtë Partisë Demokratike. Po, e fundit, kludëm. Të largohet orgjashisht, se ata nuk e parti politike. Ata janë partia ma agresive që ka Shqipnia dhe sot. Okej, dakord. Të përshëndes, të falenderoj për telefonatën. Edhe sekundë, lutë, 2 sekundë. E fundit fare. Kemi raportu për punë e ujtë. Plas në marqinetin numër 1 nga Vora. Ju lutemi shumë, kemi 3 parti ujë. E kam mbajtur shënim në fakt. Doja rikujtoj kolegut sepse e kam mbajtur shënim. Realisht. Edhe kemi dhënë kolegut. Shkime ke marrë që po në veprim, s'është bo. Po pra po, do të shojmë në veprim tani, se edhe ne nuk i kemi gjërat me pult. Okej.
Falenderoj. Falenderoj për telefonatën edhe për bisedimet edhe mendimet që ndajmë së bashku në studio. Të marrim tjera mendime dhe opinione. Vjonit komentoni dhe në rrjetet sociale. Në fakt flasim për çështjen e ish-ministrit Tahiri. Gjykata e Apelit e liroi, por një ditë më parë ambasadori foli për presione dhe rishfet. Ju si mendoni që lirimi i tij është i bazuar në prova apo mund të ketë pasur presion dhe rishfet për gjyqtarët, siç deklaroi ambasadori amerikan? Informacionet që ati i vinin. Komentoni dhe në rrjetet sociale. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirë se vjen program. Cili është mendimi juaj? Përshëndetje. Mendimi im është vaj me det për këtë popull shqiptar, çfarë gjendje ka shku edhe ku po shkon. Si është e mundën sot në 2018 një ministër ka kaq lehtësina në gjykimin e tij. Në një kohë, në Shkodër, unë jetoj në Shkodër, kena rreth 15 familje që janë burg vetëm për pare drejtash. Edhe ky ministër ka gjykim të lehtë. Po, me myll, me kaq fjalë, s'ma gjatë nuk ka. Lumë për ne se kena këtë drejtësi në Shqipëni. Okej. Kjo është i drejtësi qeveritare. Drejtësi për popull nuk ka, as nuk do të ketë me këtë qeveri e me këtë drejtuesa se drejtojnë komin shqiptar. Okej. Dakor, të falenderoj për telefonatën edhe për mendimet e shprehura në studio, në lidhje me temën e ditës, pra edhe me drejtësinë, sepse me atë kemi të bëjmë. Përshëndetje, ule pak zërin e televizorit, lutem, edhe mund të dëgjojmë shumë mirë. Përshëndetje. Po, përshëndetje zërin. Mirë se vjen, mirëmëngjes. Faleminderit. Kam parë mbrëm të opinion, Fejziu që ndori gazetarin dje. Po, e pash edhe unë. Edhe e pyetse gazetarin, si e goditën, si e goditën. Andi, pse nuk e dha Fejziu që në fillim që gazetari vajti më kapi atë të hekurit, edhe godise politat, po e da në kohën që në gazetarin gjoja e goditën. Dënda tje edhe ka goditur politik. Një. E dyta, e shturpi Zotit që të marrin din taj deputeti Martindoka, edhe kur flet aty në televizor si ajo çorba. Turpi Zotit të marrin din ai që populli e shkukara edhe të marri populli Martindoka dhe tjetri. Një, e dyta. Pash edhe mbrëm ish ministrin e drejtësisë. Kë? Atë. Manjanin, po. Manjani ka qenë ministri i drejtësisë. Si ka mundësi që Manjani diskuton për Gjafën, duke ditur populli shqiptar që i lirë meta doli me dritan piftin, me zem, me figur, me të tëra, dhe e shtrat presidenti Shqipërisë. Qa ka për Gjafa? Gjafa për nëzirë të tëra hërlëkje të tyre. Edhe kam tjetër, ajo Lala, ajo gazetarja. Pse pas ke me emra personal për gjithë, më thënë, njësë cili për punën e ti? Po, unë nuk jam as socialista e demokrate. Kam qenë 25 vjetë në Greqi. Nuk bëhet kështu. Ajo Lala, që dhe dhe ty, ku e ka prokurorin e përgjithshëm? Ku e ka i det Albin? Ku është? Ajo është gazetare. Ma digjon. Qa kuptimi ku e ka prokurorin e përgjithshëm? Ma digjon, mandi, digjon bjerë. Digjon që të thotë me në atyra. Eshtë mua beti, unë po që e sinqert, e vetë pasë më vetë, të tem gjukatës, unë jam, e bëra këta. Ku është Lala? Për qaj i kër një shtetit. E blokuan Lalën për qaj i kër në Gjermani. I janë bënë Sajmir Tahiri, sa palate, sa nërmarje, sa rashu janë bënë në kone Saliut. Në kone Saliut me ndimë në përvatot e lulleve një ashashore. E ka njëtur ashash. Bërë bashkë, po bullshqitar, ishim në Bukarej në kone Enderit, ama
vinin të gjitonja dhe mbanin edhe fëmijët edhe ato. Tani jemi bërvrasë, zore. Më të installu, installu me bërë si plaku mere aty. A i për dëmë të nga të rejtën. E qartë, për të mbyllur? Më vjen keq për tyja, se kur shanë më misën, i ndëronë në surat. Okej, mi, qëse ti do të mendosh ashtu mendoja. Më digjo. E ke të drejtë. Më digjo. Ose kur shanë me Partinë Demokratike. E ke nuk dhe të japësh vetëm. Se që nëna më digjon mua. Se ke rënë shumë në sy në popull. Edhe po të them edhe njëherë. Bravo i qoftë gjatës që po dhe drejtin atë. Se që bën djalin, unë e kam djalin largë. E se që bën vlajtin, unë nuk mërdo. Vlajtin dhe të bjetë e bën dhe meret me drogë, unë janë pukaraj dhe shqipasur. Kam punën. Të qash, të buja i përre. Mirë me ta, qoli me zhe me të tëra, edhe president sot. I atë ke ka vjetë, ka bërë. Për të mbyllur, gjithë mendimin, të lutem. Të mblidhe populli shqiptar në një dorë. E pak e gabim ti, hajde të regulojmë. Jo me të ashtu. E qartë. Të do votonin me. Faleminderit shumë që më dëgjove. Mirë, të falenderoj dhe unë për telefonatën, shumë mendime që kishët në mendje dhe shumë opinione edhe për njerëz të veçantë, zgjatëm disi, por në këto momente të shohim komentet e para në rrjetet sociale, ata që na ndjekin nëpërmjet Facebookut dhe shkruajnë dhe komentojnë në një farë mënyrë duke dashur të bëjnë pjesë e emisionit. Lidhje me temën e ditës sotme, mendoni se ka pasur presion dhe rishfet tek gjyqtarët për lirimin e ish-ministrit Tahiri? Albert Kita shkruan mirëmëngjes, thotë qesharake, po është e nevojshme të ketë para për një ish-ministër. Ky është absurdi, thotë, parat i paguan populli që e ropën politikanët, punojnë me kode, jo vetëm këta që janë në pushtet, por e gjithë klasa politike bën pislëqe duke emëruar prokuror gjyqtar për t'i pasur më pasën në kontroll. Gjovalin Leshi shkruan, do ishte më mirë pyetje, thotë, a është pastruar drejtësia? Përgjigja ime do të ishte, thotë, po, për t'i shërbyer politikës dhe jo shërbimit të drejtave të qytetarit. Petrita Aldervishi shkruar mirëmëngjes Sandi, thotë, si mund të dënohet një njeri pa fakte, jo, thotë, lërin gjykatat të vendosin. Arjani Shkodër shkruar Nadia Mirë, mirëmëngjes edhe nga na jon Arjan, vdiq drejtësia, rroft drejtësia. Mari Glen Selmanari shkruan po, thotë, besoj se ka pasur rishfet. Suzana Sula shkruan jo, pra që nuk ka pasur as rishfet, as presione, por vendimi është marrë mbi prova. Novrusido shkruan jo. Etem Lale shkruan, nuk ka pasur presion, thotë, janë shashka të opozitës në veshët e ambasadorit Luthot. Gjykata dha vendim të drejtë duke fundosur prokurorët Trobojan të Saliot. Marrin tjetër opinion në studio, vjoni, telefononi, mirëmëngjes. Alo. Po, përshëndetje, të gjoj, mirë se vjen. Mirëmëngjesi, Andi. Nuk ka patë ndikim fare tek gjykatat. Nuk ka pasur ndikim të gjykata, aha. Sa lezove komentin tim atje të falemderit se këto janë shashka të Sali Ramberishës nga Viqidoli. Kush jeni ju nga këta me komente, me emër? Ja e lezova ty në fund, po disa herë nuk mi ke lezora ato komentet se jam i qikë këshu në korekt. Të kuptoj, po ka dhe shumë, ka dhe shumë... Tani, ka dhe shumë, po edhe na njerës mi lezon të gjitha të lapet. Ma thuaj emër mbi emër. Ju jeni dritare e shkëllqyra ty që ma thuaj emër mbi emër që ta lezoj. Jam dakord me ato mendimit që tha jo zonja në fund, që ndrojnë që korekt, që të shikon gjithë bota, jo vetëm ne shqiptarë. Faleminderit, unë që ndroj korekt dhe ta them njëre mirë. Dosja Tahirja, Bilaj, eshi dosja Gjafaj, Babale, janë kurdisura në skutat e Shtypit. Ta kesh të qati Andi, këto i bërë Salira Berisha, se nuk po gjenë vrim ku të futet nga to që ka bërë paktën 15 krime i ka nëmërua i Zetaci, apo janë ja 60 krime që kanë bërë këta mbi shybetër. Prandaj Tahiri do të dali pastër, eshi pastër dhe do të fitoj të gjitha të drejtat që janë hequr gjithë to muaje, gjithë to vite, duke mbajtë për goja. Ai ka vuajtur pasojat e Lazaratit, i hoqi bukën nga goja Sali Berishit dhe Luzim Bash. Diçka të pyes. Nuk ka vjedhur e vrarë Sajmi Tahiri as Gjafa, po këto populli e shqorollisur nga Sali Berisha që bërit si aty si plaku mere
nuk do tiki se ka frikë për ato që ka bërë dhe nuk e la agenturat e huaja tiki. Kaq po të mëgjashi tyja dhe qëndrohë serios aty dhe dëgjojë popullin mos ndryrë. Okej, pa tjetër të dëgjoj popullin. Të falenderoj për telefonatën edhe për mendimet që kishe në studio. Këtu është dhe çështja që mund të flasim është pastruar apo jo drejtësia. Nuk e dim nëse këta gjyqtarët që dhanë vendimin dje kanë kaluar apo jo në vetting, por me së mbaj mend jo, nuk kanë kaluar në vetting, sepse ndryshe do të ishin pasqyruar ato seancat e komisioni i pavarur i kualifikimit. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Vërsim për qastet, keni komunikimin e radhës. Urdhëroni zonjë, mirë se vini. Falemderit. Më bënd, jam një ndjekse e rregull të emisionit tuaj në gjithë. Falenderoj, po? Dhe më bën shumë përshtypje këta njerëz që dalin e flasin, si ky parafolë si tani dhe zonja për para. Çfarë të bën përshtypje? Marin një rrogë nga Edi Rama për këto mendimet që japin. Nuk e di. Këtë urrëti ndaj demokracisë, 1-2 Sali Berisha. I kanë sytë në vend, ta dëgjojnë, diskutohet që ka pasur presion rishfet ke gjyqtarët për lirimin e Tahirit. Po? Këta rinë nga dërojnë sa një Tahirin. I pafajshëm edhe meren ka fajto Sali Berisha. Unë se kuptoj të urrëtje. Qa populli... Shiko, realisht, ju si mendoni, më thënë, sepse ne e ndërtuam pyetjen në këtë mënyrë nga ajo që ambasada amerikane një ditë më parë tha që kujdese mund të ketë presion dhe rishfet. Të njëjtin qëndrim mbajti dhe pas vendimit. Ju mendoni se është një vendim i bazuar në prova apo ndikimin e këtyre që ne përmendëm? Ndikim, presion dhe rishfet, sepse sa një Tahiri mbulon pikëllëqet e Edi Ramës edhe këtyre tjerëve. Edhe kam pas frikë nga ato që mund të regon të sa një Tahiri. Ky popull është dele edhe në demokraci popullit kam qeverit që meritojnë. Që ta gëzojnë Edi Ramën edhe inshallah ja u merë shpirtin keqesh po ja u merë. Kjo më bën shumë përshtypje. Miru pafshim, falenderit. Përshëndes, falenderoj edhe unë për telefonatën. Do të shohim disa komentet tjera në këto momente në rrjetet sociale. Luli Gjermani shkruan mëngjesan dhe thotë këtu nuk ka drejtësi, as s'ka për të pasur drejtësi në këtë vend, se atë që merret me drogë thotë nuk dënohet, por për ata që nuk paguajnë drita hyjnë në burg. Ana Gjoni shkruan vendimi i gjykatës thotë ishte mëse i drejtë, drejtësia vu në vend rroft sa i miri. Ivan Korda shkruan Andi thotë sistemi i drejtësisë kështu është ndërtuar me presione dhe rishfete. U vran 26 veta në Gërdec, thotë sot aktualisht nuk ka njeri të vuajë dënimin, u vran 21 janar dhe sot nuk ka njeri në burg, u kap meta thotë me zë figurë dhe gjykatat e nxorën pafajshëm. Këto janë presione dhe rishfetet, shembull më të pastër nuk ka thotë. Arta Toska shkruan se Emir Tahiri është i pafajshëm, ishte një inskenim i qartë i PD, identik thotë si Babalja, por me dëshmitar si Dritan Zagani, një shpolici korruptuar dhe i shkarkuar nga zoti Tahiri. Ambasadori thotë i kapi peshkaqenët që kërkonte po kërcenin bashkë me Lu, thotë dhe peshkaqenët janë Fatmir Gërdeci, Ilir Meta, Sali Berisha dhe Lul Basha. Respekte për zotin Tahiri dhe nderime. Kjo janë disa komente tjera, ka pak më vonë, do rikthehem, marrin tjetër telefonat në studio. Urdhëroni. Mirëmëngjes. Ju përshëndes edhe unë, nëse ulni pak zërin e televizorit dhe komunikojmë shumë mirë. Po, ule pak zërin e televizorit. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes edhe një herë, mendimi juaj. Mendimi im është kur dëgjoj gjitha në televizorin tuaj, edhe s'kemi pse të çuditemi. Përderisa në Shqipëri drejton një magjarancë që është pjell e komunizmit përpara Shqipëria nuk do të jetë. Dhe kjo me fare. Po si ka mundësi që edhe Bashkimi Evropian, edhe vendet e tjera demokratike, edhe Shtetet e Bashkuara e dinë që në kryet kuvenit popullor, kryet kuvenit është një person që ka qenë ministri i Enver Hoxhës. E kemi kryeministrin që baba e kryeministrit nuk pas ka përgjegjësi ki për babën e vet, edhe baba s'ka përgjegjësi për djalin që ka marrë hapësinën. Kemi atë ministrin e drejtësisë sot, ministrin e mbrëmshëm sot që ka qenë prokuror në kohën e Enver Hoxhës.
kemi ministrin e jashtëm që baba e vetë sekretari I parë, kontingent I besueshëm I Enver Hoxhës. Kemi atë deputet I ri që u fut tani, që u fut deputet, atë prokurori I Enver Hoxhës. Të gjithë kjo klasë e Enver Hoxhës drejton Partinë Socialiste në Shqipëri, edhe Bashkimi Evropian thot I ka plotësuar kërkesat. Në qoftë se Bashkimi Evropian e ka si normë që në qeveri të jenë njerëz e diktaturave, qes komunist dhe ta futin në Shqipëri. Nuk shqiptarët nuk ja shohin hajit kësaj pune. As sot, as mot. Për në qoftë se nuk reformohet Partia Socialiste, në qoftë se nuk hiken këto komunistë dhe ku të birët e tyne, po mbien deputeti Garmazruqi, djali vet I shkrehej armët në mes Tiranës, Luisa Hoxha djali I shkrehej armët, le dalin njeri sot, kudo në Tiranë e të çesë armën e fusin në burg. Djem të aty në shëtisin më armë dorë në për Tiranë. Edhe kërke kanë drejtësi. Drejtësia në Shqipëri, për deri sa ka komunizëm, nuk ka. Enver Hoxha e hoqi ministrin e drejtësisë, s'kishte nevojë për as për avokat jo. S'kishte e drejton të vetën veri, thotë ke partia vendos, partia ka vendos drejt, edhe sot vendos partia. Qenë këtë të bojë gjyq me Samir Tahiri, ka të bojë gjyq me Fatmir Gjafën. Janë broshkulla këto. Edhe Amerika tani e ka kuptue se çfarë ka bon. Ka bon një reform që është e dështume, që I ka zgjedh njështë e vetë, me Arta Markun, me atë zëvendësin Arta Markos. E këtë gjithë këto njerëz janë, po një njeri që e ven unë, edhe ai që ka të dënu Edi Ramën, po ku ka ndodhur kështu? Ku ndodh? Një njeri Edi Rama I jep rrogën, kishi me rrogën ta dëni Edi Ramën. Ta harrohet kjo punë. Këto është një mishmash në Shqipëri. Të lutem shumë. Gjithë këto më fanë, një sekundë. Po e fundit, për ta mbyllur. Po përfundej, ku ndigjoj të gjithë këto që diskutojnë këtu, edhe sidomos janë të majtë, edhe bëjnë çmos kjo qeveri me gjithë këto të meta, të hecë, të rrinë fuqi, unë habiten dhe prandaj vendi jonë nuk ka mundësi të shkoj përpara. Ju falenderoj. Okej, të përshëndes. Përshëndes për telefonatën, ky ishte mendimi juaj, shkurtimisht dhe disa komente. Jani Bylykbashi lidhje me temën e ditës që mendoni se ka pasur presion dhe rishfet për gjyqtarët për lirimin e ish-ministrit Tahiri. Jani Bylykbashi shkruan jo, thot, nuk ka asnjë ndikim mbi gjykatën, as para gjykata po bën punën e saj, thot, asnjë presion, prandaj duhet veproj njësoj për të gjithë. Elton Toni Rize shkruan s'ka shtet aty, thot, edhe jo më drejtësi. Shqiponja Dardane shkruajnë tradhtar, ballist, ju të PD, thot, jeni parti fashiste, etj, ky është një tjetër mendim. Gjokziu shkruar, mirëmëngjes Andi, thot, për çfarë do të ketë presion kur Tahiri do të kishte mundësi të largohej, por nuk është si ata babalet mashtrues të Shqubit. Megjithatë, thot, duam të flas drejtësia, por si duket nuk ka fakte. Edhe një koment nga Griseldi, kur nuk ka mace, thot, mint bëjnë dasëm. Një fjalë urt, thot, dhel pra plak I di shtigjet dhe në këtë rast, thot, fajin e ka Samari dhe Jogomari. Mendoj që e mbuluan Sajmirin, thot, që të mos diqte tjetër, ndaj ky rast është mesazhi I vettingut. Këto ishin disa komente, tjera do I pres në studio. Vjoni telefononi të bëni pjesë emisionit dhe të ndajmë opinionin së bashku në lidhje me këtë çështje. Urdhëroni. Po, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes të dëgjoj, mendimi juaj. Si jeni? Mirë, ju? Mirë fort. Mirë. Të bëj një pyetje të vogël. Po, patjetër. Si ka mundësi që Shtypi sot nuk shkruajti asgjë për pasurinë e deputetëve? Për kë? Pasurinë e deputetëve. Deputetëve. Po ku? Më dëgjove? Po të dëgjova. Si ka mundësi që sot Shtypi nuk shkruajti për pasurinë e deputetëve? Ku e keni parë jo? E dha në emisionin në televizion. Po, dakor, të kuptoj. Tani, thjesht të kuptoj, ne për shembull, edhe Report Televizionov dhe Shqiptare.com, kur bëjnë deklarata pasurish deputetët, ne shpeshherë I nxjerrim, domethënë. Ajo ka qenë një investigimi aty televizioni dhe ndoshta ka dhënë ai televizion. Nuk është e thënë që ta marrin se s'bën të gjitha gazetat. Pastaj ka dhe gjëra tjera që nuk mund të them, por një lloj shpjegimi me që themi jam I kësaj fushë. Më fal. Më dëgjon. Po. Nuk të bënë radio ty, më kupton? Jo. Po flas, shiko, nuk thash vetëm për veten time, thash për Shtypin e përgjithshëm. Qofse ai ka qenë një investigim I një televizioni dhe kështu, nuk është e thënë që se s'bën gjitha mediat e tjera dhe gazetat të shkruajnë se s'bën për atë. Domethënë, sepse ka çdo televizion ka diçka ekskluzive të vetën, po e themi. Në këtë kuptim, ë? Po, e dyta.
Dje luja ishte miku e Deramës, dje. Urdhë? Sot qeka, dje, Amazor Lu. Po. Ishte miku e Deramës. Po, sot? Miku e Deramës, dje. Po, sot? Kuptoti, sot qeka, kundërshtar e Deramës. E kuptova që bëhet politika. E kupton sa fri kanë këto që po i dhe janë në kam. Hajde, djali, mirë u pafshëm bashkë. Të falenderoj për telefonatën, do të vjen të marrim të tjera mendime. Përshëndetje. Mirëmëngjes, urdhëroni. Pjesën për çastet kemi edhe komunikimin e radhës. Përshëndetje. Dëgjoj. Urdhë? E kam ndjeku më vëmendje këtë top që ndryj që maj pak e kishe 2 milion euro, po ku i jetën këto para këto për burë. Po ku punun papalar të këtyre? Në formën 26 Enver Hoxha edhe Baktiti o mori gjithë qyshëve tanë. Tani, se nuk më rritë Edi Rama tjetë borë që marri të gjithë pasurit tëre, fillojmë qytë në godem të kavajse të kërë shërë pashtë ushtarak aty, që kanë vilet të dhe nga aty, e deri në Sarand, ato kanë vila që i kanë marrë për 100 vjetë, që i administrojnë ata. Po le që pasuri kanë dhe ku i qetën këta më, po këtu qenë gjithë dhe. Ne s'kemi buk të amër. Kur ishte e dira më që kishe Saliu, së të Saliu 4 vjetë, mi më 4 vjetë, Saliu e bëri betar. Tani, e këtë ti sot një, hynë viti 5. Ne po pagujmë profete Saliut, ne po pagujmë profete e diramës. S'po kemi buk më në mërbur, që bëtë që? Që si faltoj, për sot të e falë biznesmenve, biznesmeni ka parat, ne s'kemi parat të hambuar. E sot e ka rritje ekonomike, që rritje ekonomike këti më vla, e që nga dalin sa jo kështu për të ore, në qose nuk bon këto kështu dhe e të këj popullër, nuk futëm në Europë, së s'na do Europa në Shqipëria e shbend, musliman, nuk na do në pik, po të dhe fusën që s'me janë futur, ka diku, s'ka ma vetëm që i jam dure. E kuptoj. Për temën e ditës, kene një opinion do në thënë, Zoti Tahiri dje u lirua në bazë të provave, apo një presioni rrështete? Po. Qose familjet abile, i ka fëmijët në burg, e do në t'i lejnë në burg, le t'i majtë në burg. Qose së vjen kej për fëmijët të tërë. Okej. Qose ka po faj. Mirë, dakor, të falenderoj për telefonatën. Do të shohim disa komente në rrjetet sociale, sepse kanë mbritur edhe shumë në këto momente në lidhje me temën e ditës, që keni edhe në ekran. Arben Duro për shembull shkruan se Emiri thotë është shtetar. Çfarë do të bëjë shteti? Do të korruptojë shtetin, se Emiri thotë punon për qeverinë, pra për shtetin. Viktor Shani shkruan për Shnedi Andi, thotë tema që shtronin ndaj zotit Emir Tahiri mundet jetë e kundërta, thotë që partitë opozitare kanë dhënë shfet që ta dënojnë. Kelly Lazar shkruan jo, thotë, sepse nuk mund dënohet asnjëri pa prova, aq më keq kur dënohet, thotë, nga ata që kanë bërë shumë krime. Nina Golli shkruan, ja pra, thotë, kjo është drejtësia që duam, fukaraj në burg, maskaraj jashtë. Lulzim Shkopi shkruan, mirëmëngjes, thotë, mendoj se gjykata kur të gjykon bazohet në fakte konkrete dhe jo në fjalë boshe, thotë, se i përket drogës në Shqipëri është mbjellë, thotë, qysh në 92-shin, dhe se ka përmendur njëri, thot, se ata e kanë pas të lishme apo nuk ka qenë këtu, thot. Tosi Pinani shkruan, mirëmëngjes, thot, presion ndoshta rishfet, jo, po të kthehemi disa vite mbrapa, thot, dhe krahasojmë me ministrat e skaluarës se Emir Tahiri s'ka vrarë dhe s'ka prerë, thot, po kërkon drejtësi dhe drejtësia po funksionon. Alex Ndoj shkruan, po të kishte drejtësi do të ishte brenda, thot. Hamit i Zvira shkruan presion dhe para. Këto janë disa komente të tjera, cilat vinë në rrjetet sociale në lidhje me temën e ditës. Ne do të vjojmë të marrim opinionet tjera në studio. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Sandi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Sandi. Të lutem vetëm një fjali, sepse kur është Emir Tahiri je i papërmbajtshëm. Për këtë betoj, mami, nuk e kam me se ka, për dje, po e di. Nga prokuria ka dalë Fari Balliu. I them, arrovat i thosha Sami Tahiri që t'i bëj ndjekje penale Fari Balliu. Ka qenë Fari Balliu të prokuria krimeve të rënda. Për çfarë? Ka takuar
prokurorin Adar Mataj. Po ta them, ja merr dhe numrin tim, jam dëshmitar që Fari Balliu ka takuar Adar Mataj. Okej, po ti rinë Cerik më, ku ishe këtu në Tiranë, ti rinë Cerik? Lek për dënuar Sami Tahirin. Ti rinë Cerik? Po, isha dje. Ku ishe dje? Më shpëtoj se ishe të kamrat, se mos ishe ne, da kisha goditur andi. Mirë, okej, dakor, të falenderoj, të ludhem, të falenderoj. Tani gjithmonë e bën domethënë në fundit të dhunshme. Unë nuk e di se si të cilëm me ty domethënë. Të mos të lë fare, merr çdo ditë dhe të falenderoj që na dëgjon. Por pastaj më njëherë vjon ke pjesa e dhunshme për ke fjalorit etik. Marrim tjetër opinion në këto momente. Përshëndetje. Lutem. Mirëmëngjes. Po ju dëgjoj, ule pak zërin e televizorit. Ule pak zërin e televizorit edhe jemi në komunikim. Po. Cili është opinioni juaj? Opinioni tem është ky. Që të gjithë që nga Saliu, që nga 92-shi, e deri në 2011-ën, çfarë janë bërë të tregoj Saliu me lullëzim bazë? Çka kanë bërë? Një. E dyta, çka në vjedhur e kanë bërë? Ti tregojnë edhe ti thonë popull që ka marrë këtë dhe këtë. Edhe ti thotë popullit, edhe populli pastaj të dënoje për të fali e kitë punë, po ata të dalin aty e të flasin me gojën e tyre. Kanë bërë gjitha ato krime, gjitha ato masakra që nga 92-shi e deri në 2011-ën, ata kanë bërë masakrat më të mëdha të këtij populli. Pse nuk thonë për Sali Berishën? Çfarë dëmi i bënë në Shqipëri? E përvodovi e dogji. Sa mbytje janë bërë fëmijë tanë, janë mbytur në tet. Ku je fajtor? Po gjithë ato djegje, gjithë ato vjedhje, gjithë ato masakra, ato materiale të ushtrisë, të gjitha ku vanë gjithë ato paratë për këtij populli? Është djerë se këtij populli. Edhe ajo përdeqi. Ku janë ata njerëz që ishin me ata shokët, që nuk dalin aty që qajrë ato nëna atje, u dhem shpirti, u dhem kur kujtoj fëmijët e tyre. Po që ku të vrasëm në një nga ata fëmijët e tyre, çfarë mund të bëhet? Çfarë lufte mund të bëhet për ta? Nëse për vitet të popullit nuk interesohet as edhe njeri. A nuk është kjo padrejtësi? Po kur vjen njerëzit dhe bën masakrat, pse ata nuk i dënojnë ata që nuk janë fajtorë? Pse vajeni si pra të që vajeni, nuk që mbajnë në Sajmi Tahiri. Po sa të budave që kanë bërë ata, pse nuk? Pse nuk darin? Si mendoni, veproj drejtësia dje për rastin e Zotit Tahiri, mendoni se mori vendin bazuar në prova? Unë jam dakord që drejtësia të vazhdoj punën e saja, po jo vetëm punën e tia, po e të gjithve, që nga 92-shi edhe deri më sot. E jo të mbajnë anësi. E kam një përshtypje të keqe, më falni juve, si gazetar, që të gjithë gazetarët, për mendimin tim, unë nuk kam atë nivel që ka ata, unë jam me një nivel të ulët. Por ama mendoj se diskutimet që vjen ata, mendoj që janë ndarë në partjak, edhe shërrin që e sjellin këta, një ndryshe mbrojnë ato partit e tyre. Mendoj që gazetarët duhet të hiqen nga këto mendime, të japin një sinqeritet në tyre, edhe që populli të bindet me këta gazetarë. Një për Lulëzim Basin, një për Ramën, një për këtë, një atë, kjo është do. Për populli në shërë. E kuptoj. Përshëndes. I mendoj që drejtësia të vazhdoj punë e saja. Lejeni drejtësinë. Ku të përfundoj? Populli këtu është. Edhe populli do ngrihet vetë pastaj. Se nevoja na dalin përpara këta zotërinj. Dakor. Të falenderoj për telefonatën, se nuk mund zgjatemi më, të kërkoj ndjes, por nuk mund zgjatemi më që të marrim të tjera mendime në studio. Ishte opinioni juaj edhe shtërues, mund të themi, pra që i përket pak nga të gjitha, do të presim tjetër opinion. Përshëndetje.
Andi? Po, mirë mëngjes, të lutem, ule pak zërin e televizorit. Ule pak zërin e televizorit. Po, keni të drejt. Tu bëj një pyetje juve si gazetar. Po, patjetër. Gazetari duhet, kur do të një ngjarje, duhet jetë në krye të ngjarjes të krijojë ngjarjen, apo duhet të pasqyrojë ngjarjen? Duhet të pasqyrojë ngjarjen. Tu thot qytetarëve çfarë ndodh. Urdhë? Po, që neve e pamë kryeredaktorin e gazetës, ishte në krye të protestës. Edhe ai ishte i pari që tregoi gjoksin mbi ato telat, mi gardhin aty. Prandaja, edhe kur jep një pamjet në televizor, disa televizor nuk e dhanë fare atë skenë. Nuk duhet të fshihet ngjarja, se populli ka sy, edhe vesh. Një kjo e dyta lidhur me temën e sotme. Me temën, po. Po, që mund të besoj unë tani që këta gjyqtarë kanë dhënë vendim jo të mirë për Sami Zahirin, duke ditur që këta janë të gjithë gjyqtarët që ka zgjedhur qeveria Sali Berishës, që ka shërbyer Saliut, kanë dhënë prova që kanë mbrojtur që nga Ilir Mete me deri të gjithë me radhë, me basë e me të tërë, edhe ata mund të gjykoni keq për Tahirin. Kjo është një gjë reale, kështu që populli është i bindur. Ne kemi parë që janë vrarë njerëzit atje, kemi qenë vetë dëshmimtar, edhe nuk u thirr një herë ministri brendshëm. Nuk u mor asnjë mas. Po? Ashtu. Prandaja lidhur me negociatat, kemi besim edhe ata të huajt, ata e shikojnë përparimin që ka bërë Shqipëria. Prandaj dhe ju gazetarët nuk duhet t'jini flas për ju konkretisht. Por në studio shikojmë gazetarë që janë shumë të njanshëm dhe lozin shumë rol negativ tek populli. Megjithëse populli nuk bindet, është i bindur për atë punë. Okej. Mirë, të falenderoj. Në rregull, faleminderit shumë që më dëgjoj. Okej, të falenderoj edhe unë për telefonatën edhe mendimet që ndam së bashku në studio. E rëndësishme është kjo orë e mëngjesit ose kjo hapësirë e mëngjesit është një hapësirë e lirë ku mund telefononi edhe të shprehni mendimin tuaj, bëni kritika, bëni denoncime, edhe të komentoni në fakt në njerëz se çfarë ndodh në televizionet të tjera, edhe këtë pak a shumë mund ta bëni lidhje me gjithë atë realitet politiko-mediatik. Përshëndetje. Përshëndetje, mëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Cili është mendimi juaj, po mbi gjitha për temën e ditës do të ishte më me rëndësi dhe më pas mund të diskutojmë diçka tjetër. Unë kisha shumë opinione, po do të thosha vetëm një diçka. Po. Fala se ti e gazetarët të tonë emisionin tonë. Do të thosha që Ilir Mete atëherë mori 2 vjet burg, e dha me vendim gjykate, doli atje dhe pas 3 orë doli pa dënueshëm për sa si u hoj dënimi aty. Kur Sami Tahiri nuk u dënu fare, nuk mori një lloj masës që ta them ti unë. Po? Atëherë ma shpjego pak mundi tani si e për ajo opinioni tani. Nuk e mbajnë mend këtë që po më thoni tani, donë që ka marrë 2 vite burg dhe nuk ka bërë, si? Po, ka dhënë mëkata, shikoj e keni aty, nëse e keni. Po shiko, me aq se diun, ka edhe dënime me kusht apo diçka e tillë, domethënë, nëse po doli me vendim tamam që Ilir Meta u dënoi me 2 vjet burg. Mas 2 orë doli pastaj që nuk u dënuar se fitoi, doli pa fajshëm. Si janë këto? Kjo do të thotë që është ndryshuar vendimi. Po, qofse e thotë kështu domethënë. Po? Urdhra? Jo, nëse është kështu, tani del 2 vite burg, dënohet dikush, dhe më pas deli pa fajshëm, do të thotë ndryshim vendimi, nuk kështu përkthehet kjo gjë. Për 2 orë vendimi. Nuk e di tani, kjo gjë kështu përkthehet. Kjo gjë kështu përkthehet domethënë, nuk e mbaj mend eksaktësisht, po kjo gjë kështu përkthehet. Nëse ne kemi rënë politikanët lumë, më falë, po kështu jemi ne dhe shqiptarë. Qa plasin nga nana, qa plasin nga baba. Ata ti njerë këtu në qytetin e Cërikut, shikoj se e kanë bërë të shkollën Alex Buta, e kanë rëthu gjithë me barake. Ka gjithë, ringalamat si kapin e Peqinit. Nuk di ku e shkolla. Ku e shkolla e, po të darësh për balë në derë, pa të lezën termen. Këto të shikoj këta, jo të shikoj kush dënohet, kush nuk dënohet. Ajë që të marrë burg, të marrë burg. E kuptoj. Okej. Dakor, të falenderoj. Ati një qytetin e Cërikut të shikoja. Që e së shkolla Alex Buda.
Okej, mirë, të përshëndes. Të përshëndes dhe të falenderoj për telefonatën. Do të jemi në këto momente me disa komente të tjera në Facebook, në rrjetet sociale, ata që na ndjekin nëpërmjet internetit. Pra, Shqiponja Dardane shkruajnë, Ryshvet ka paguar PD, thot, për tek prokurorët e Saliut që të fosin brenda me dojmos Tahirin pas një provë për Tahirin, thot. Fatmir Liga shkruan, o shoku, thot, socialistët mbytën në det edhe njëherë me shumë njerëz se gërdeci dhe nuk përmenden fare. Pjetër Marko shkruan, Tahiri po ndiqet penalisht, thot, për hatër të opozitës se s'ka prova, po të ketë prova, thot, nuk e kursen kush. Avdi Pepa shkruan, po t'ishte nga kuksi e ministri, thot, djetë do e kishte ndëshkuar rënd prokuroria se e kemi shumë të drejtë dhe të pa korruptuar me pikpyetje. Marrim tjera opinione në studio, vjoni të telefononit, bëni pjesë emisionit, ndaj mendimet së bashku për temën e ditës, apo diçka tjetër deri rreth orës 8:30. Urdhëroni. Mirëmëngjes, më vjen ngrije pak zërin tuaj. Po. Vjoni. Nuk gjoni shumë mirë, ka një problem telefonja, jeni larga. Okej, do të pres telefonatën e radhës, se ishte e pamundur që të komunikonin. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vini në program, mendimi juaj. Mendimi për punën e asaj, unë mendoj që nuk ka pas presion apo rishvet andi. Po të kishte presion edhe rishvet, si u shpreh më duhet ambasadori. Po, ambasadori, po. Ambasadori Amerikan në ratë parë tani duhet ta nxjerri dhe ta bëj publike kush ka bërë presion dhe kush ka dhënë rishvet ose kush ka tentuar të japi rishvet. Duhet ta bëj publike. Pse nuk e bën publike? Që filani, a do transparent, a do drejtësi. Le ta bëj publike që jo ka rishvet, jo ka presion, pse se bën publike? Ka gjë më mirë, edhe ai merr edhe meritat. Si për shumë gjëra tjera që ka merita, nuk është se po jam mohojmë. Le t'i bëj publike kush e për çfarë arsye? Për çfarë arsye? Se kuptoj. Pse ku? Me qa provash? Una o gjë andi, se kam parë shumë këto që sulmojnë e bëjnë, ai mund të ketë gabimet e veta, në qoftë se ka gabime, në mos kjo drejtësi tani do vi një drejtësi nesër edhe të shikoj që në qoftë se është bërë një abuzim te kjo drejtësi tani që po gjykon atë ish ministër, mendoj që dikush nesër do ta ngrejë si çështje dhe do më thënë do ta kërkoj që të rihapet kjo çështje. Të them diçka. Çështjet e tjera që janë mbyllur me raporte mjekësor me diaret. Ke parasysh? Ish ministrin e transporteve që është sot Luli Basha. Mos gabojmë. E kuptoj. Ja, diçka që mund të konstatohet. Ai do ta bëj transparent kush e ka bërë presionin tek ato gjykatësit që tha mirë ajo zonja çfarë, që janë të gjitha të vendosur në Saliu. Të gjithë ata gjyqtarët, edhe prokurorët, që janë të tërë nga tropoja. Të gjithë ata, gjitha ajo treshja që vajti në kuvend për të kërkuar arrestimin e Sajmir Tahirit, ishin të tërë tropojanë Mund të diskutojmë të ludhem. Për goditur edhe qeverinë Rama. Si ka mund që një ditë para dolin në shtypin italian që zënë emrin Sajmir Tahirit, ditën e dytë na vin tre mund të diskutojmë diçka. Prokurorë po janë të krimeve të rënda, edhe duan mund të diskutojmë diçka. A mund të diskutojmë diçka, më dëgjon? Përshëndetje, më dëgjon? Okej, real, linja... A jeni në komunikim? Dëgjova pak më parë, me që të përgjigja të kjo çështje e këtij të punës saj. Po. Dëgjova pak më parë njëri që flisë andej, një francez andej, se si francez më duk andej lartë, na seksi, që po thoshte Partia Socialiste, po nuk u shplan ata komunistë që ka brenda, nuk ka për të qenë në një parti tamam siç duhet, domethënë që duhet jetë domethënë e të kaluarës. Tani do të them gjë atë zotërisë që foli këtë, që sulmoi Edi Rama, me gjitha eksponentët e Partisë Socialiste. Kur Ramiz Dalia po i vite fundi si domethënë si regjim, kanë një vëtyr 50 intelektualët atëre në atë kohë. Nuk e di a e mban mend a e ke dëgjuar ti.
si thoi. Dhe sepse Shqipëria ishte në krizë financiare, në krizë ekonomike, kështu domethënë, në krizë sociale domethënë. Edhe ishte po vite si thon përkundërs. Edhe një ndërsa intelektualët ka qenë Staliu i atij që doli foli çfarë, që thoshte për këta, për socialistët, që janë komunistë e kështu e drejtë në radhë. Ka qenë Staliu Ram Berisha. Me testën e Partisë Komuniste Shqiptare që në 68-ën. Qa na dele na flet këna bën moral këne? Atë të bëj një ndërhyrje, të lutem. Të bëj një ndërhyrje të vogël që mund të dëgjosh. Akoma nuk person për dëm, edhe ai në qoftë mua nuk po shkon në lulet ballit, ai ka pustin e enverit mund di kokën e krevatit. Sali Berisha, e pranë në Afrika, se mos këtë për diçka. Pustin tënd, nuk e kam hequr ndonjëherë. Okej, më dëgjon dot për diçka. Ja, këtu i them ati që vojtë, që se për tjere, ku duke ditë dhe ka komunistin në partinë e vetë që në 90-ën. Falenderit. Okej, të falenderoj. Gjithsesi, do të marrim tjetër opinion dhe tjetër mendim. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po të përshëndes dhe të dëgjoj, mirë se vjen. Nuk dinë se këtë qka, po për temën e sotme, për temën e djeshme, për integrimin a? Më në fundu qatë e rjeta e peshkimit dhe doli peshku i madhë i ku shpëtoj. Jo, ne problemi ishte si ti kapin këta peshit dhe më dhe, jo të nga shpëtojnë. Shpëtoj peshku i madhë i ku. Si mendoni, është vepruar drejt në bazë të provave apo nga presione, rishfete, tjere, nga i gjithë kjo situatë e krijuar? Ore, digjoni këtu, tani, se duke sikur janë, o janë dhe gjithë njerëzit budalej, ose lozin rolin e të qëmëndurit. Që do të thotë? Që do të thotë që këtu në Shqipëri është e pa mundur të kapet, jo peshku i madhë njerë, se peshku i madhë njerë është peshku i madhë, dhe peshku i madhë alë të bogdi. E që gjë. Sajmi Tahiri, që krye peshk njerë. Krye peshk. Bëri para me gjithë të politisë, me të gjithë. Gjithë Europa e dinë, s'ka neve, e dinë të gjithë. Evropianët e dinë të gjithë. S'ka, nuk janë, ata janë më të zgjuar nga këta këtu. Janë më të zgjuar. Janë më të zgjuar sepse e kanë parë botën shumë shpejtë. Kanë regula, kanë mjetës e si i kapin njërat. Përse këtu nuk kapin. Shko ju, si mendoni? Këtu në vend të irni në ushqim, këtu në vend të irni në ushqim në rjetë për të kapur peshkun, dhe matë hodhën para në rjetë edhe kapi parat tjetëri edhe qau rjetën për taj të temë. Shko, si mendoni në këtë rast? Ka vepruar e lirë dhe pavarur drejtësia, apo ka pasur ndikime? Si mendoni? Të mos parajgjykojmë asë një lloj varianti. Shiko tash, edhe unë që flasë, unë nuk jam asë prokuror asë. Këtë gjithë që flasin një afutin si ka shpelës kotë. Të gjithë flasin kotë. Flasin të gjithë me partijaku. Unë nuk jam partijaku. Unë nuk jam asë me pëtën, asë me personë, asë një kundi. Po të dëgjosh çmendurirat të dy kravit, para maramënte, sot do bet emision të klani. Dëgjoni në darkë se ç'para. Edhe unë skuptoj popullin njerë, populli vetë pas partive. Pas Partisë Socialiste, pas Partisë Demokratike. Të të bëj një pyetje, le të themi direkte. Ke besim tek sistemi i drejtësisë, tek ky aktualje, tek ky që kemi që është gjysma e vjetër, disa të rinj nuk e di. Ke besim apo jo? Jo, nuk kam. Nuk ke besim. Nuk kam besim sepse janë të gjithë një lloj. E gjithë vetë kjo punë. I thonë iki kiçon dhe vërmiço. Po pra, atëre, çdo vendim i drejtësisë për këdo do të jetë i paragjykuar, se këtu është i gjithë ngërçi. Po, patjetër. Domethënë, nëse drejtësia liron një të PS-s, ne themi është e PS-s, nëse burgos një të PS-s, themi është e PD-s etj. Edhe mbi të gjitha pastaj, që ajo mund të jetë edhe vërtet, po janë prokurorë tropojan, do të thotë kanë bërë Kastile, janë skrapalinje kanë bërë Kastile. Unë nuk i kuptoj domethënë edhe këto lidhje realisht. Se po vijuam kështu, ne asnjë gjë nuk do të dim dhe asnjëherë nuk do të merret vesh e vërteta. Ne ja vëm vulën, ky është tropojan dhe se s'bën me Berishën. Ky është kështu. Ora ai mund të jetë, ne nuk e dim, por pse të vjet kjo vula molla? Ai ka emër mbi emër rreth parë, siç ka mund emër mbi emër.
Nuk e di tani domethënë, ne se e lidhim çdo gjë kështu dhe nuk shkojmë, nuk ndalim gjikundi. Nuk dalim gjikundi. Kur përpara. Bravo. Është saktë ki mesazh edhe kjo fjali që the blen edhe për mua edhe për të gjithë telefonuesit dhe gjithë televizionistit. Nuk bëhet. Nuk vlet. Nuk bëhet Shqipëria, do t'i përfaqësos, nuk bëhet. Se nuk do shkojmë gjykundin, nuk do marrim vesh vërtetën, nuk do qofse bëjmë gjithë këto paragjykime. Njerëzit janë të varfër në Shqipëri. Rendin pas partive, çfarë bën njerë, unë nuk e kuptoj. Ka një frim shumë të madhe socializëm, sidomos këta që janë pensionista, këta janë gjithë komunista. Mos thot asnjëri që nuk ka komunist, si nuk ka komunist more. Po budallë jemi neve, mo çfarë jemi neve? Si ska komunista more. Komunista ka plot më sa të duash më. Sa të duash ka plot. Unë dëgjoj e të shikoj. Edhe në qarkun e jugut këtu. Plot ka, sa të duam. Pa dhe se shton. Për ta mbyllur Juve e thatë shumë saktë. Për ta mbyllur kjo Shqipëria përfundimisht ka mbaruar. Njerëzit le të përpoliten, tani këta njerëzit që flasin të gjithë, këta po përpoliten të gjithë me 100.000 lekë, 120.000 lekë. Këtu nuk ja mund me partit që ka punuar, edhe ka bërë 5 lekë, flasin këta që flasin që nuk marrin dot 100.000 lekë. Unë kam qenë i punë dorëndësishme i kam bërë 10 lekë. E flasin këta që janë turshit të tërë, janë kripra, unë nuk e kuptoj, përse duhet jenë me partira, që bëjnë këta? Këta janë në metro, të gjithë. Tonë do kenë të gjithë. Edhe nuk bëhet Shqipëria do t'i përfaqësohet, nuk bëhet Shqipëria. Unë ja kam thënë. Ne shpresojmë që të bëhet fakt. Kërkoni negociata një, unë nuk kuptoj. Pse s'u afoni troç njerëzve? Janë do negociata more. Populli është karkacul i tëri. Okej. Unë ju përshëndes. Të përshëndes, edhe unë të përshëndes. Këto mendime, le të themi, edhe përplasim mendime që ndanë së bashku, do të çoj disa komente në rrjetet sociale. Ju pyesim pra, mendoni se ka pasur presiona për rishfet, siç deklaroi ambasada amerikane për lirimin e ish-ministrit Tahiri. Dimitris Marko shkruan, ku ka mafje, thot, nuk ka drejtësi, shteti dhe pushteti është i atyre. Aleksin Ndoj shkruan, po të kishte drejtësi, do t'ishte brenda. Bardha Beqiri shkruan, kërcënim dhe biseda me kode patjetër që po, thot. Kastro Diobi shkruan, as ka vrar, as ka vjedhur, thot. Pse? Andon Goga shkruan, gjykata besoj, thot, e ka parë me kujdes dosjen për këtë rast, duke e ditur që ka shumë pritshmëri. Gzimali shkruan, një jo të madhe, thot, pra që nuk ka pasur presione edhe rishfete. Miranda Kajani Lipa shkruan, jo, thot, është i pafajshëm. Ka edhe tjera komente me jo apo edhe me po. Dritan Alihaka i shkruan po, thot, po çfarë prisni tjetër. Alfredi Qela shkruan jo, që nuk ka pasur presion. Në këto momente do të shkëputemi në një hapësirë publicitare, mos u largoni, me njëherë pas pak rikthehemi sërish së bashku. Deri rreth orës 8:30 jemi për të ndarë të tjera opinione dhe mendime. Rikthehemi sërish në komunikimin së bashku, flasim për çështjen Tahiri. Dje në gjykatën e apelit të krimeve të rënda është dhënë një vendim është hequr masa arrestit shtëpiak, por një ditë më parë ambasadori foli për presion dhe rishfet për gjyqtarët, qëndrim që e mbajti edhe pas vendimit të ditësdieshme. Dhe ju pyesim pra ju si mendoni, ka pasur presiona për rishfet tek gjyqtarët për lirimin e ish-ministrit apo është një vendim i bazuar në prova? Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Po, përshëndetje, nuk e di ngrini pak zërin tuaj. Po, patjetër. Alo. Po, në këto mendi gjë shumë mirë. Mendimi juaj. Shqyqir Zotit ju kapa, shqyqir Zotit ju kapa. Po? Flas nga Gjirokastra. Po, nga Gjirokastra, kënaqësi. Flas për Sajmir Tahirin. Po? Është dhënë një vendim i drejtë që e hoqin nga arresti. Shumë i drejtë. Se nuk flet Luli Basha, që vrau 4 veta në bulevard, edhe që e ministri brëndshëm e nuk e lëvizën. Flasim për ministrin e brëndshëm, se që bën vëllaj ki Luli na pruri kone në verit prapë, Orxhan. Sepse që bën vëllaj do më zëj mua e keqja. Shumë keq flet Luli. Edhe të tjerë qokë të Lulit bashkë. Prandaj,
Prandaj populli e shikon dhe protestën që bën Luli dhe të foluar që bën Luli dhe të sharat që bën Luli, Partia Socialiste nuk dëgjohet të shaj njeri dhe të flasit si shplet Luli. Edhe sa ish ministri. Ish ministri. Tahiri? Jo Tahiri, ish ministri që ka qënë Berisha. Ish kryeministri. Dhe kryeministri. Kryeministri është një mafje, ai shtin të tëra këto gjëra që bëhen këtu. Edhe ai ambasadori amerikan që thonë këta që ka dëgjuar që sikur kanë dhënë lekë, kanë bërë kështu e kështu, le ta thot me faktet e me emër ta thot atje. Se këto janë të tëra, janë të vërteta xhan. Okej. Dakor, të përshëndes. Të falenderoj për telefonatën nga qyteti Gjirokastrës, si e mirëpritur, do të marrim një tjetër opinion, urdhëroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vini në program, cili është opinioni juaj? Përshëndetje dhe njerë. Po, ju dëgjoj. Unë të para ca ditësh ju mora dhe ju thash që ajo ishte ndeshje miqësore. Kush ishte ndeshje miqësore? Ajo mes PS-së dhe PD-s. Si protesta, kush? Protesta. Këta e bëjnë vetë me qëllim. PS-ja bëri sikur shau. Aq miqësore nuk ishte, pati një dy kështu shtyrje, një dy. Apo PS-ja bëri sikur shau, jo bëri për shau gjoja deputetët evropian. PD-ja bëri sikur protestoi. Edhe ka shky muhabet në dy. Tashi në lidhje me temën. Afroni pak telefonin, se s'po dëgjoni mirë. Në lidhje me temën, s'kemi që të themi se e gjyqtori e tim në mos i është, edhe po kam prova, le ta dënojmë, po s'kam, nuk i gjykon po policisë, po më them kështu. Pa u shdu ky brezi e oni 60 vjeçarve, ky vend nuk bën hajo. I shikoj aty dalin, në 7 fjalë që thonë, 10 fjalë janë gjatë. Po pse, unë them që edhe 60 vjeçarët, që aq është edhe i matë, të jetojnë sa më gjatë. Po edhe unë 60 vjeç jam, po është problemi se shiko, unë i shoh kur flasin se qa urrejtje kam, se si shprehen, nuk e di çfarë, nuk e di. Po më duket se më shumë bëjnë keq këtij vendi se sa mirë. Tani do ja thoja diçka. Po. Lene çaj ka bë droga këtij vendi, çaj kanë bë politikanët e gjithë. Po çfarë po i bëjnë? Vozën, kongestionin, se tash i ka filluar të shkatrojnë me familjen. I bëjnë pyetje nxënësve të klasës së 5, pyetje për seksin, e për çfarë orientimi seksual kanë, a kanë men këta për mua. A i dëm që po e bën Nikola, ministrja Nikola, nuk ja ka bë as Tahiri, as njeri këtij Miletit. Këta njerëz duhet shikojnë një familje që po e shkatrohet. Pastaj të merrem me punë të shtetit. Ne e kuptoj. Okej. Të përshëndes. Deputetët edhe unë përshëndes. Të përshëndes, të falenderoj që të kemi mundësi të marrim edhe opinione të tjera, sepse i trajtuam disa çështje. Vjoni telefononi deri rreth orës 7:30 jemi së bashku, marrim tjera mendime për temën e ditës apo diçka tjetër siç shpeshherë prekim. Urdhëroni. Mirëmëngjes, mirë se vini. Tani për temën, Andi, kush e ka dënuar Sajmi Tahiri? Gjykata dha një vendim arrest shtëpie. A është i dënuar, po jo më kush e bëri? A i darmataj? Prokurori ngre akuzat. Kush e gjykoj pra? Apeli, një shkambelar. Apeli ishte 3 gjyqtar. Këto janë gjëra profesionale që ne nuk i dim dhe jemi apo të mund. Kjo uri është diskutueshme ande që në Italia, se folit dhe në kapin që nuk kanë bazë, faktikisht. Mi që motiv më thuaj që ka bërë këtë dhe jam dakord. A i thot dyshojmë, unë e kam të gjuar, dyshojmë. Me gjitha të po ka bërë jo Sajmi Tahiri, po e bje, Rame të ketë në babajin të dhe babajin të dënojnë prapë, edhe mas dhekjes, po të ketë bërë. E kuptoj. Po mirë, diçka duat ndaj së bashku. Tani, sepse ne shpesh themi e tha dhe një telefonues. Ata prokurorët janë nga Tropoja dhe se s'bën dhe i ka futur Saliu dhe prandaj e sulmojnë Tahirin. Tani të temën ty, të kishe ti një punë, të ishe ti prokuror, kot po e marim. Edhe ti do të hetoje një vlonjat. Tani, pse unë duhet të të paragjykoj aty, dhe pse unë të mos mendoje që ti po bën punën tënde?
Pse e kemi këtë mani? Më kupton ku do dalë që ne ja vëm vullëm direkt tjetrit? Do na trajtoj në këtë problem. E di pse, Andi, se unë të kuptoj, po, 28 vjet kështu është dëftuar. U hoqën qitë specialistët, u bët një kurs 3 mujosh, u bën gjykas prokuror, po të shikosh dhe na pasuria, Andi, kush ka para ka të drejtë, kështu të në blogë, kush ka para ka të drejtë. Dhe pikërisht ndodhin këto gjëra sot. Këto i ka vendos politika, po të marrë pjesë politika thot, të dënohet Sajmir Tahiri se ka vjedhur, të dënohet Lok Basha se ka vjedhur, të dënohet kjo, po vendosi politika, pikërisht këto janë fundi. Këto janë fundi i të gjitha konkluzioneve përfundimisht që ndërsa prava ma sot do regu. Presioni nuk vetëm në një krah të Sajmir Tahiri, presioni ndodhe në krah tjetër ta dënomi se zbët. To t'i kuptojnë, nuk është vetëm në një krah. Kuptojnë, Andi, kështu që për mendimin tim, dërsa do t'i thosha disa tjetër që thonë komunist, kjo është munges logjike. Dhe këte i themi dhe gjithë Shqipëri është ajo fjale urtë popullore, e gjithë nuk të bënë kura, të bënë të abjati. Andi, këta kanë mos logjika, nga që nuk kanë më arsye dhe logjik thonë komunistët, si shtoshin atere komunistët, kulakët. është e njëjta, dy ekstremore, kur do bëhemi me popullë dhe të gjykojmë. S'po ka komunisti, qa është komunisti? Në komunisti ka ide morburire, është qëri mbi të gjitha. Me ide komunisti, po jo se bronë Sajmirin a i është komunist, bronë Sandiun është komunist. A ka filluar plazhi së fundmi? Ka filluar, Andi u thash, ka një muaj gjysë dhe 2 muaj që... Mirë, ti mund bësh, ti dukesh i fort këshu, mund bësh edhe në pranverë, po them... Po, me gjithë, po, ta them me gjithë, Okej. Të falenderoj telefonatën, të përshëndes edhe të uroj një ditë të mbarë. Duhet të theksuar se do presim tëra mendime dhe opinione e disa komente në rrjetet sociale. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Ami. Përshëndetje, mirë se vini në program, cili është opinioni juaj? Mirëmëngjes. Po, ju dëgjoj, mund të flisni. Opinioni im për temën që ke sot, është se unë besoj atë që nga politika ka patur presione për çështjen e Sajmir Tahirit. Po? Po? Po problemi qëndron se kush e bën, cili krah bën këtë presion. Luja duhet ja thot shqiptarve ta tepër që tash dhe do t'i ti thot një të vërtet shqiptarve. Se peshjet nuk në i kapi, ja? Del 2 fish zëri aty unë gjoj veten time pas i mbaroj. Po ndoshta do kesh ngrirur zërin e televizorit. Mirë, vazhdojmë. Po. Sepse do të thoshja që ata që gatuan këtë qorb tash mund të bëjnë çdo gjë. Mund të bëjnë çdo gjë edhe mund të bëjnë presione edhe detyrimisht do bëjnë presione, por këto nuk janë intereset tona. Ata dhe të bëjnë çfarë të duan. Unë them se gjykatësia kam besim tek ajo prokurori e re që ka ardhur atje, meqense unë si qytetar do të thoshja je shumë e vonuar zonja prokurore, duhet lëvizish më shpejt. Para ca kohësh ishe në Kroaci, mos gaboj në një Po, samit. takim pune, po. Ke takuar atë kolegen tënde që e bëri politikën kroate të lëviz nga vendi, nuk e di çfarë mësove atje. Nuk e di çfarë ke mësuar nga ajo prokuroria rumune që e bën shtetin shtet, sepse i vën të tërë në mengene. Kryeministra, kushdo që ka qenë, atë duhet bëj dhe ajo, po duhet visi më shpejt. E qartë. Okej. Kisha një 2... Po, shkurtimisht. Dëgjo, të dielen u bë një denoncim aty nga një zonjë, që Petrit Vasili, sa kish filluar demonstrata, kishte ikur, ishte larguar. Edhe ajo e theksoj që justifikimi që tha ai nuk më bindta. Unë e kam djegur këmba këmbës dhe e kam filmuar dhe e kam incizuar dhe do t'a jap përse iku. Po. Tashi, unë do shtroja një pyetje për ata elektorat, për ata deputet, për ata këshilltarë të LSI-s.
Ore, si ishte mundur t'i ben këti njeriu të pas edhe Monikës, që ata i qojnë atje në thertore për t'u vrare, për t'u bërë për interesat e tyre, dhe vetë nga anë tjetër ikën edhe lanë doa si Onis Pilati, që vrau dhe ashtu. Po si ishte mundur t'u ben pras këtyre njerëzve, tu nuk i kuptoj dot, si kuptoj dot. Të qonë të vritesh ti dhe vetë ikën për mos mbajt përgjegjësi, to që ja unë i kam dhej. Po janë se gjëra more ti zoti gazetar, po unë ta kam thënë edhe njerë, edhe ma ke prerë dhe një dy herë fjallë, ta kam thënë edhe njerë që ju gazetarët, mas media të shkruarat, pa shkruarat, folurat, pa folurat, keni përgjegjësi për këto probleme, sepse dhe ju i trajtoni në mënyrë të një anshme. Çfarë duhet të them? Ditën e diel, unë ndogja demonstratën nëpërmjet televizionit tuaj. Po, ishte të shtunën demonstrata. Sepse e vërteta është që ju bashkagjitët demonstratës ju dhe njush 24 të tjerët pa në punë e tyre nuk u morën fare me atë punë. Po kam parasysh bashkëngjetimin tënd me gazetaren, basi mbaroj. Po. Basi mbaroj ajo. Protesta, ha. Çfarë po bëhet ashti, ku ikën? Dhe përgjigje gazetarës ishte që basi demonstruan për të larguar Xhafajn, krimi të ministër kriminal, tash qytetarët kanë ikur, po ikin dhe po shkojnë ndoshta drejt PS, se PD dhe ju ishin në lidhje drejt për drejt me të, unë nuk e kuptoj se shkret një gazetare në këtë mënyrë. Ajo është që përcakton karakterin e qeverisë dhe të atyre. Ka thënë ajo një qeveri kriminale dhe një ministër drogaxhi. Ajo ka thënë ku bashkojnë protestuesit, nuk pas ka përcaktuar në një gjë. Jo, të kam dëgjuar shumë mirë, andi dhe juve e pranuat nuk i bët asnjë reagim. Detyre gazetares të paktën do thosh një fjalë. Simbas këtyre, përderisa nuk e tha këtë përgjegjësinë e mbabet për ato shprehje që unë kam qenë vetë transmetime dhe ti je i bindur që qofse e ka thënë por protestohet për qeverinë e krimit drogës e tjerë, është se kështu e thot opozita që proteston, jo ne. Jo, nuk e tha. Unë po të kem fakte tjetër gjë po. Ajo tha fjalët e saj dhe ju e. Okej, dakord. Po mirë tani, dakord. Dakord, okej. Çfarë ti bëjmë? Qofse është ashtu siç thua ti, unë them jo, se kam qenë vetë transmetim, por dakord, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën. U zgjatëm disi të shohim disa komente në rrjetet sociale. Ilirian Rodhe shkruan: çdo ditë që shohim lajme thotë dhe deklaratat e politikanëve, ne dëgjojmë presione mbi gjykatësit për arrestimin e Tahirit dhe jo për lirimin e tij. Madje opozita thotë këto presione i bën hapur edhe në çdo takim me ndërkombëtarët. Ambasadori amerikan thotë mund ta ketë patur me këta sepse nuk e specifikoi, por vetëm tha që ka presion që të mos bëhet drejtësi. Sander Bidri shkruan: unë po shoh thotë një realitet që kjo qeveri duhet me dojmos ta zgjesohet dhe t'i japë rrugën meritokracisë. Albi Orgji shkruan: së përket sondazhit, thotë duhet të them dy fjalë, nëse Sali Berisha, Lulzim Basha dhe Ilir Meta që kanë kryer krimin ndaj Shqipërisë janë të lirë, mendoj thotë se edhe Selmir Tahiri duhet të jetë i lirë. Kjo opozitë thotë po fundoset, uroj që kombëtarja të fitojë sot ndaj Kosovës. E mbyll edhe me një le të themi parashikim sportiv, sepse është miqësore sot Shqipëri-Kosovë. Mirela Xheja shkruan: presion dhe rishfet thot për ta burgosur, po ka patur gjoni deklaratat e politikanëve shqupista. Dhe së fundmi Ahmed Elezi shkruan: tek ne thot çfarë nuk do, dhe eksperienca 27 vjeçare na ka treguar shumë gjëra që janë në dëm të popullit, por si të politizuar që jemi, thot mjafton që të kemi mirë partinë që ne duam, thot, por ne le të vuajmë edhe për bukën e gojës. Kështu thot që i lejojmë partitë të bëjnë ç'të duan me ne dhe ne themi amin. Interesant fakt edhe ky koment nga Ahmed Elezi, sepse jemi një popull partijak, të themi të drejtën, ose pjesën më madhe tani. Përshëndetje. Ulini pak zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes, Ande. Mirëmëngjes, përshëndes, të dëgjoj shumë mirë. Urime për emisionin. Po të falenderoj, ju dëgjoj. Dua të bëj një pyetje, Andi, dhe të më kthesh përgjigje. Po. Ore, nisi televiziona e transmeton ato ditë tamam. Tani, ku është kjo gënjeshtër juaj për të gazetarin? Si. A është drejt? Nuk të kuptova. Ju e vap në zëra me figurë për gazetarin, dhe ne ju abim për mbes. Po televizioni klan, e jipte atë gazetarin e mori atje dhe çfarë si bënte, çfarë simulonte nuk bënte, more. Gazetari që është gazetar. Vete në demonstrat, fotografon, shkruan në gazetë. Po çfarë këto gjepura? Një, tani do të bëj një vrejtje për atë nga Dropulli.
ai nga tropu gjithmonë zgjedh vrerë. Nuk duhet të nxjerrë vrerën për vendin e tij për Shqipërinë. Vrerën në qoftë se dojnë vetë ta nxjerrin Greqi, te gatimi art. Jo në Shqipëri. Mirë, mos merrem me njëri tjetrin, lutem. Mos e mbro andjatër, mos e mbro. Mos e mbro se gjithmonë suflet ai. Ne jemi shqiptarë dhe duam Shqipërinë. E shua apo jo? Edhe ai do Shqipërinë kam vështirë. Po nëse se do Shqipërinë, ai se kemi dëgjuar. Ai këtu jeton tani, në Dropull jeton. Na Dropull, po na pse ti voli Tiranës atje ai ku ta kanë nga Dropulli. Te Tirana vajtin Dropull. Ne të frisë atje para Tiranë. Ai e pranoi, tha, ai Unë të që prokuroria ka dhënë një vendim të drejtë. Se Sajmir Tahiri nuk u ka për nëjë parcel në drogë që është ndjellë për vete. Edhe gjykata dhe prokuroria le kalum atyre më vlla këto. Të flasim për babalin ta që iku mori vend, shka ju kap në Kosovë. Po. Po do të flasim, Andi, do të flasim të anane kam në tokë, do të flasim për punë partisë. Të më interesojnë fare partisë, më interesojnë shtëja ime. Ama jo kështu, edhe për Shkodranët, respekt kam, po dhe ata nuk do të flasin ashtu ama. Po me Shkodranët shpate tani se... Do vinë një ditë edhe Partia Demokratike, po edhe këta të tjetë kështu do ja bëjnë. Kështu do ja bëjnë. Se kështu e të, po mos të harrojnë një gjë. Gjemat edhe bëmat e kësi vëndi që ka bërë Sali Berisha, që ka bërë asni. E Tirana mund të 500 të qia, ama nuk ka vrarë njeri në të dynja. Okej, mirë, të përshëndes, falenderoj për telefonatën, kështë opinioni juaj në lidhje me disa çështje, të marrim të tjera mendime, jemi 3-4 minuta e fundit. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se vjen në program. Mendoni se ka pasur presion dhe rishfet tek gjyqtarët për lirimin e ish-ministrit Tahiri, si e shihni këtë çështje? Sa shumë të mirë këtë çështje. Urdhë? Shumë e mirë. Çështja e Samit Tahirit. Shumë e mirë. Po. Ju jeni tifosi Samit Tahirit. Andi. Po. Një gjë. Jepi. A e demonstrata si që pa ditë, a e protesta, a i gazetari që pa ditë, a njëra kanë po që kanë rrafë e gazetari. Saj të shkojnë në filmim e zëvni, nuk të shkojnë në shtyrgore në policia e shtetit. Shko, asë njerë nuk është mirë kur dikush rëndohet, qoftë qytetar, policë, gazetare, tjere. Policia është shtetit. Policia është shtetit, edhe nuk është ashtë e gjëramt, ashtë të liberisht, policia. Po, hajë më të qytetarët. Unë them që rëndësi ka se si nuk është asë njerë mirë kur lëndohet një protest, një qytetar, një policë, një gazetar, deputet. Ajë qënë që si gazetare, që filmojnë, për e nuk të gërën në shumë policisë. Policia në qytetarin, ashtë shtetë, ashtë nuk është e liberisht, ashtë e gjëramt, ashtë e kumuja. Ashtë shtetë dhe të qytetarë. Policia. Okej. Për të mbyllur mendimin? Gjithë mirë. Okej, dakor. Të falenderoj. Falenderoj për telefonatën, kemi vetëm 2 minuta kohë në dispozicion. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vjen program. 2 minuta kohë kemi ose 1:30, mendimi juaj. Ju falenderoj. Mendimi im për temën e ditës është ky. Po. Mendoj se absolutisht nuk ka pas nevoj për presion. Vetëm për korrupsion, për cilin unë parashikoj të korruptum duke filluar dhe ambasadorin balej ma gjykatat e prokurorisë. Dhe e drama kuptohet që të mëdharja se punët. Po? Ka e shkishu. Okej. Dakor, të falenderoj për telefonatën, ndoshta edhe një opinion tjetër ka shkurtër mund ta presim. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se vini në program. Jeni ka mbështyr në telefonat e fundit, cili është mendimi juaj? Dgjoj. Po. Do staj përket Samir Tahirit shkurt. Po pse punohet për disa ndarte më vonë? Po ai Sali Berisha ka thonë që vetëm ajo si gjykata nuk komentohen. Pse i komentojnë tani? Gjykata ka bërë ato drejtë, vetë ai e din. Ajo ma përgjësi për atë punë. Vete ka pason ku ishte Sali Berisha në pushtet, që e vetëm i gjë vendimet e gjykatës nuk komentohen. Dakor, ne po komentojmë ato reagimet e ambasadës amerikane. Reagimet e ambasadës amerikane. Çka ka bërë Samir Tahiri? Çka ka bërë? Disa s'ka bërë Samir Tahiri, veç bosh ka te Sali Berisha të partisë Gëmzim Bashës, për të mbuluar pistollëqet e veta.
Unë s'jam me i Edi Ramën sa ta dish mirë ma, se mu ka heq të drejtë... Ore, nuk është e thënë që unë du ta di se s'bën me kë jeni ju, për mu jeni qytetarë, s'ka rëndësi që... Tani mi ka heq Edi Rama, po tjetë për fort, po një parën për Edi Ramën. Edi Ramën ka ikë tepsia, iku burdia, s'ka burdi Edi Rama. Po këto si bërë, po doja veç e ka shashka. Dakor. Tjetë e veta. Dakor. Të përshëndes, falenderoj për telefonatën, se jemi limitet tash jeni telefonata e fundit, ju pyetëm gjatë mëngjesit sotëm, a mendoni se ka pasur presion dhe rishfet tek gjyqtarët për lirimin e ish-ministrit Tahiri, ishte një zhvillim i rëndësishëm i ditës djeshme, morë mendimet shumëta në studion rrjetet sociale po ashtu, shkëputemi këto mende së bashku. Pas hapësirës publicitare, merrni gjeni edhe një herë plot titujve të gazetave për sot, miru ta kofshim.